Miq të mi, përshëndetje të gjithëve nga një destinacion i ri, nëse mund të quhet i tillë. Në fakt, ndodhem në qytetin e Pukës dhe është era ime e parë. Jam një nga shqiptarët që për fatin e keq se kisha vizituar ende Pukën deri në momentin që un po bëj këtë regjistrim dhe ku këmba ime ka shkelur për herë të parë në Pukë. Do t'ju tregoj diçka rreth Pukës, por natyrisht do duhet të ndaj me ju eksperiencën time se çfarë mund të bëni në Pukë. Në fillim fare, kur mori iniciativën për të ardhur në Pukë, kam pyetur goxha njerëz në lidhje me Pukën dhe e dini se çfarë më kanë thënë të gjithë, po çfarë të bësh në Pukë? Asum vetë se di se çfarë të bëj në Pukë, por gjithsesi duhet të ndaj me ju pikërisht të ditën time në Pukë. Gjëja parë që mund të bëni, e nisim nga kjo, nga ajo që edhe unë kam bërë në fakt që në mbërritje të Pukës, është të shijoni një kafe në Pukë. Dhe me një herë më pas të bëni gjiro në liçenin artificial të Pukës. Kam përshtypjen që është artificial, sepse nuk ka qenë para. Kështu që do duhet të bëni pikërisht këto gjëra dhe para sa po mbërrini në Pukë. Ndiqni sepse janë pamje vërtet të bukura, në fakt këto të gjiros shëtitores përgjatë liçenit të Pukës apo parkut të Pukës. Thank you.
Një tjetër ndales në buk në fakt është hani për parim laqit, i njohur absolutisht për kulinarinë në qytetin e Pukës, por jo vetëm, natyrisht un kam ardhur këtu dhe ju e sugjeroj në fakt të vini edhe ju, ndolem pra në zotit për parim laqit, cili do të na tregoj diçka më tepër edhe mbi atë se çfarë po themi eventesh apo edhe ngjarjesh të rëndësishme mban në Puk, por njëkohësisht edhe ndalesa e vizitorëve që duhet të jetë patjetër në fakt në hanin e përparim laçit. Duhet ta pyes në fakt përparim laçin në lidhje me emrin e hanit të përparim laçit. Edhe kur ka filluar punën. Po faleminderit. Kjo ishte një iniciativë që unë e kopjova në Nepal. Kisha fatin të jem me ekspeditën e parë shqiptare në Everest dhe atje pashë se zhvillimi turizmit fillon të nga 2600 meter lartësi dhe dhe në lartësin 4500 meter me sistemin e bujtinave. Atëherë pëtusën në Shqipëri nuk unë ishin sepse sa po këshin filluar ca shpit prisnin në Theth dhe në Valbon shumë pak dhe me të këthy jo thash miqve të mi. Dhe në fillim unë e nisa me shëpin time për të kthyer në një destinacion turistik për të pritur turista. Po Puka në atë kohë nuk njihej. Ja, Puka atëherë nuk ishte as destinacion dhe nuk ishte as një familje që kishte hapur dyrt për turistat, sepse ishte një biznes i panjohur. Cili vit ishte? Ishte 2003-shi. Kun pata fatin tim me ekspeditën e parë në Himalaje, në Vargmalin e Himalajeve. Dhe duke folur me misht, atëherë, një nërministrat e asaj kohë e mori si objektiv të zakonshëm për zhvillimin e turizmit dhe e bën në realitet. Dhe me njëherë më ka kërkuar, unë kam marrë identifikimin e bujtinave në Theth dhe në Valbon me një grup të Ministrisë Turizmit në atë kohë, ku Ministria i dha emrin e 40 hanët e Shqipërisë. Dhe kesh fillu me shpinë time, është hani numër 1 në Shqipëri. Unë për fatin e mirë nuk ja lëviza emrin, sepse të tjerë t'i vunë emrat e djemve, emrat huj, bujtinave, disa majtën emrin e bujtina në emrë të zotit shpijës, të ku në qujten atëhere grupi Hani për Parim Laçit dhe këshu ngelli dhe jam krenar. Që nga jako kam bedur? Që nga jako, atëhere unë njifte shumë pak e zhvillimi bujtinave në Shqipërid, sa ku kishte njëri se thashtë unë nuk e kthej shpi në Han, nuk jam Han, jam shpi, jo kështu anë. I mbajnë mën turistët e parë? Po, pa tjetër, pastaj kam filluar të presë miqtë mi nga Shqipëria, televizionet ndryshme, gazetarë ndryshme, miqtë mi, po thush se miqtë që kishe takuar në malet e Europës dhe të botës, se qenja ima është miqtë të sportin, alpinizëm, tash jam edhe miqtë të i malë, por se atër isha miqtë të sportin, dhe gjithë miqtë mi, dhe informacioni me mirë që ka dalur për mikpritjen, pra që ka dalur gojnë gojë, si themun, është përhapur promovimi më i mirë. Dhe çat dhere kam pasur një rritje të jashtëzakonshme. Një fillim kam kthyer shtëpinë time në një bujtin, duke modifikuar tualetet, duke modifikuar dhomat me dy krovat ndryshe, me gjëra të thjeshta por të pastra, jemi mundu. Tashi është bërë një ambient shumë i madh këtu. Është një pikë po thoshte turistike, një agroturizëm, të cilat ka fermën e saj. Ka gjitha prodhimet e organike, të cilat prodhohen nga ferma, me bylmetat, me mishin, dhe çat gjithkohës po thoshe zëvëllat. Gjitha janë bio, pra. Gjitha organike dhe gjitha janë nga Puka. E ka raste që i marrim edhe nga poshtë, sepse sezionet e dimrit dhe pranvera e zërzavatja nuk është. Çfarë preferojnë kryesisht të konsumojnë turistët? Turistët preferojnë gjithmonë ushqimin tradicional, siç kanë gatuar të parë të mi. Që këtu nuk lëviz fare. Do të thotë se këtu nuk ka ushqime të përpunuara, nuk ka kuzhina tuazuara nga as qytete të tjera, as nga rrethe të tjera, as nga zakone të tjera. Kjo do të thotë që do të ruhet kjo traditë edhe në dhimbësi apo ndoshta do të pasurohet. Me qenë se të shijem zgjedhur drejtues për rajonin e Veriut, që Shqipëria u nda Unioni Turistik ka nda Shqipërinë në 4 rajone për drejtues me sektore turizmin. Dhe un kam fatin që u votova të jem drejtues bashkë me Aida Gjeçen, një vajzë e shkëlqyer, një promovuese e turizmit shqiptar, një taman një malësore, që edhe menazhon një bujtin në Theth, bujtin e Gjegjaj,
Dhe fatin e patëm që të zgjidhna, por se dhe gjithë ta vitit kam qenë drejtues edhe në qarkun e Shkodrës, edhe në turizmin e Pukës, edhe gjithmonë aktiv në turizmin shqiptar, e kam pa që mundësia më mirë është të jenë ushqimet vetëm tradicionale që gatuan Puka. Sepse logjika të çon në njëri që vjen në Pukë, ai nuk do të han as fërgjes Tirane, sepse han në Tiranë. As tav krapi Shkodrë, që janë kampion në Shqipëri, sepse ai shkon në Shkodrë an tavën e krapit. Si, dhe unë nuk mund ta gatuj kur. Unë nuk mund ta gatuj kur. Por këtu do ne gatuhet e maza me ajkën e çumshit me millin e misrit tradicional. Kjo është maza. Kjo është maza. Ai çumshi me millin e misrit zihet. Po. Kjo është gjafë lopë. Okej. Çe propozoj vetë. Kam patate. Ne kemi patate. Okej, faleminderit. Faleminderit. Gatuhet flija si po të thushe me shumë vite më para është vazhuar nga Malizi, nga zonat e Shumërisë, aty ku e ka marrë edhe Kosova dhe Puka dhe Tropoja. Flija është një gatim verior që është bërë tradit. Është mishi në gaca, që si themi ne, se vendet tjera e quin pajdhaqe, e quin e... Kanë emërtime të ndryshme. Po, kanë emërtime të ndryshme, por që është tradicionale pitja me arra e zonës të Krishterë, që është kampione kulinarisë shqiptare. Cina është më e kërkuara? Më kërkuara është maza, e cina është një ajkë shumë që rrunë formën e trupit dhe nuk tjepe shumë ndyrë në trup. Dhe përshtatet besoj edhe po, ushqimi tipik me klimën, me klimën dhe janë turshinat e konservantët që janë tradicionale gatuara vit pas viti, reçelnat që janë traditë Pukës, janë traditë. Por më thuaj pak, nga janë kryesisht turistët që frekuentojnë hajnin po njëkohësisht edhe Pukën në përgjithësi. Po, vitet e fundit kemi pasur turistë nga Çekia më shumicë. Kjo për shkakun se është kthyer tashmë edhe në një trend, ëh. Franca para pandemisë ka qenë në Franca 3 vite, të cilat jemi dhe të besuar të Francës. Un para 4 ditë që kam marrë certifikatën e parë në Shqipëri si subjekti më i mirë në Shqipëri dhe certifikatë sigurie me 5 yje, e cila përhapet në çdo agjenci turistike të botës. Domethënë është një siguri e madhe dhe jam shumë krenar që jam vlerësuar me atë lloj certifikate, është një gjallë që më erdhi e papritur dhe shumë domethënëse për zhvillimin e turizmit. Dhe me rastin e pandemisë, pavarësisht 3 muaj që ngelëm të mbyllur si gjithë bota, si ishte një smundje, një armik që nuk u dukte dhe kishim frikën, por se pas 3 muajve kemi pasur turista shqiptar dhe ishte shumë mirë. Nga gjitha fatkesit që provoj bota pandemin, COVID-19, për kjo ishte e mirë, sepse kishte një të mirë, se shqiptarët mësuan të bëjnë turizëm në Shqipëri dhe njoftën Shqipërinë, sepse tu kishte shumë njerëz që puna, bizneset, ekonomia kapitaliste i bënin që të udhtojnë jashtë. Dhe për fatin e keq ende ka njerëz që nuk e kanë vizituar Pukën dhe duhet ta bëjnë. Dhe fati mirë ishte edhe për neshin e punum, fati mirë ishte për familjet tona që nëse kemi pasur mundësi të nxjerrim jashtë shteti gratë, vajzat, çunat për të bërë turizëm, sepse kemi bën turizëm në Shqipëri gjithmonë, ishim si të mangët se na thoshin pse s'na nxjerrin edhe ne. Po tash kjo provoi si të ardhur turistat që kanë qenë gjithmonë jashtë, tash po vizitojnë Shqipërinë dhe po mesin shumë të manitur nga Puka, nga mikpritja që mundohemi ta japim me zemra, nga ushqimet organike, sepse bio është një fjalë shumë e madhe, por ne mund të themi organike, sepse janë të gjitha prodhime vendi këtu, pa ilaçe, pa produkte të huaja që t'i japim bimës, por se janë shumë afër bios, po janë organike originale. Në fakt për fund të kësaj bisede dua të di nga binomi mes hanit të përparim laçit dhe Pukës, kush përfiton më shumë? Përfiton Puka apo përfiton hani i përparim laçit? Se janë të dyja kështu si emblema, po themi, të njohura tashmë. Gjithmonë përfitoj unë në premien e Pukës, sepse Puka hani nuk ka kuptim pa Pukën. Janë të lidhura përjetësisht me njëra tjetrën. Dhe patjetër dhe un kam ulur si Puka të ketë 1050 aktualisht dhe për këto 10 vjet që gjithë objektivi im në drejtimin e turizmit të veriut është që Puka të paktën Puka dhe fusharësit kanë 100 bujtina, sepse ne të kemi sa kanë aktualisht. Aktualisht ne kemi 160 vende fjetje gjithë Puka, që është një mungesë jashtëzakonshme, më vjen turp ta them, porse duhet të ketë Puka të paktën 1000 vende fjetje. Nëse ne do arrim për këtë 5 vjeçar, si jemi në rritje, të bëjmë
me politikat e qeverisë, cilëdo që të jetë pushtet, me politikat e pushteteve vendore, që ne të arrim që të kemë 1500 e vend e fjetje, 1500 krevat, për të pritur një fluks, ndoshta gara rrelli, ndoshta fluks turizmi që vinë për arjen e pasur. Është e përgatitur Puka për ta bërë këtë? Nuk është e përgatitur, ka tendenca, sepse ka qenë një zhvillim i madh shumë i qytetit. Një... Për sa kohë mund të realizohet? Kjo mund të realizohet për një 5 vjeçar, duke pasur për arsyesh të ndihmën e shtetit për të lejuar. Unë kam kërkuar disa herë edhe kryeministrit dhe qeverisë që të lejohen njerëzit të shtojnë kapacitete, të lehtësohen në lehtësimin e dokumentacionit të jenë për dhënje lejesh, sepse ka njerëz që e shohin një tarme. Në fillim kjo u pa si një ëndër, sa arrit që njerëz më thonë, e ki bën shtëpinë han, po do vi bash me kalin nesër, dhe nuk e kuptonte. Por unë besova te kjo, te filloi biznesi, sakrifikova, dhe nuk unimova, nuk isha asiloj ndihme prej as kërkujt, asiloj organizata, shosata, shteti, kam ula vetë me familjen, por realizova. Tash jam i lumtur që nuk kam përfitu, sepse nuk doja dija kjo metin kështu kërja dita që e kam bërë me durët e mija dhe me vullnetin e tim dhe të fëmijëve, dhe jam krenar. Por uroj që këtë lumturit time tash mbas ta kenë të tjerë. Se unë kisha lumëturin që e kam nërtu vetë, po këtë lumëturin më së të genë tjertë të ndimohen, të ipet një dorë që të zhvillohet turizmë. Duke qënë se rruga të ashmo e shtruar. Rruga është e shtruar, dhe jam krenar kur them që në kohën a pandemisë janë këthyrë 26 familje në Puk, po nërtujnë shpi të veta. Ajo është një sjarit shumë i madhë. E urojim që duar ta shohim vërtet. Patjetër, urojim që deri në fundin e vitit të shtohen 20 familje të tjera, sepse Puka është në fazat e para, sepse ka mungesë fuqi punëtore, ka biznese shumë që mungojnë Pukë që mund t'i hapin kushdo. Ekonomia kapitaliste ka bën që çdo lloj njeriu mund të ecë përpara dhe ka mundësinë e zhvillimit. Do të thotë që Puka është në një rritje, Fati e deshti që të pushtetit vendor të punojnë ta dy mandate dhe tjetë një qytet me bukrin Shqipëri, Puka ka të veçanta, shumë të veçanta me tjertë, që shumë njëz nuk i din, Puka është i vetëmi qytet në Shqipëri që nuk ka gjakmarje, nuk është familje, pra vetëm Puka mi gjeni që dim. A si familjet ngu ju me i vetëmi në Shqipëri edhe në përmend mund të kjetë nga treza, Puka nuk ka. Që është qytet i qetë. Është qytet i qetë. Puka është sallë operative e komisariatit. Po është qytet i qetë sepse janë banorët e qetë apo sepse ka pak banorë? Jo, janë banorët, po thuash televizia nuk ka lëviz kur gjendja civile sepse kanë ikur, kanë ardhur. Por se është një popull i urtë, një popull me një bashkëfetesë fetare të jashtëzakonshme, siç e shihni këtu ka kishë dhe xhami përballë njëra tjetrës. Ku është lejuar bëhet kishë, këtu kanë qenë vend musliman, po është lejuar dhe ka një bashkëtesë fetare të jashtëzakonshme, ka një bashkëtesë qytetare të shkëlqyer, ku është sallë operative me qeta në Shqipërinë, komisariat të Shqipërisë dhe i vetmi qytet në Shqipëri. Është shumë për ta vizituar. I vetmi qytet në Shqipëri pa parking me pagesë, mund të lash makinën çdo pikë qytetit. Mos e thuaj shumë të se ka gjasa që më vonë të mund të bëhet me pagesë, jo, kështu që sepse njerëzit këtu ruinë këtu ruinë njëri tjetrin, këtu njerëzit e avangjit respektohen, është një mikpritje e zakonshme. Duhet të shtojë edhe diçka, është edhe një qytet i pastër. I pastër që e konstatova unë. Pastërtia ka vazhduar në gjithë tranzicionet që kanë lëvizur në Puk, ndoshta nuk ka qenë shkak i politikave, po ka qenë shkaku i njerëzve që e kanë rujt dhe për këtë jam krenar. Dhe qetësia dhe pastërtia janë dy që e kanë rujt njerëzit. Nuk e ka bërë politika asnjëherë, por është një marrëvajtje, një qytetarie të jashtëzakonshme. Kjo është Puka që nuk dallon ai në blok në Tiranë apo në Puk në lokalet pasdite. Okej, okay, se do i sjellim të gjitha këto po themi në gjatë do të emisionit. Po Puka dhe Hani nuk ka kuptim pa njëra tjetrën. Sidomos kuptimi më i madh është Puka. Pastaj Hani dhe këta janë aksesor që përbojnë në rrethin e Pukës. Janë në dobi të Pukës. Dua t'ju falenderoj. Faleminderit për ju.
Miqtë mi tani ndodhem në pistën e skive në Puk. Ajo funksionon edhe po nuk pati rreshje bore, sepse në fakt është menduar edhe për këtë pjesë. Jam me Leonard Laçin, i cili do të na tregoj pak më tepër edhe në lidhje me këtë pistë ku do të keni mundësi edhe ta shikoni. Leonard, përshëndetje së pari. Përshëndetje, mirë se ardhë. Mirë se gjithme, dhe këtu jemi edhe në qitje me ajer, mund bëhet edhe qitje me ajer, dhe muri alpin. Po, ja, tek e shikojmë. Më trego pak edhe për mënyrën se si funksionon këtu. Kjo është kompleksi më i si është bën Pukës, ku ka murin alpin, ka poligoni qitjes, me, edhe me qitje me armë zjarri dhe me armë me pjetel. Po, frekuentojnë turistët? Shumë. Ose edhe të apasionuar pas këtyre sporteve, sidomos të qitjes ka pas shumë kërku si kanë ardhë dhe për murin alpin shumë fëmi. Sa qëndrojnë këtu zakonisht kur vinë? Këtu vizitat mund të rinë Puka mund të afrojnë 3 ditë, që të vizitesh gjitha vendet turistike të Pukës, si poligoni qitjes, lumin e shalës, Puka ka 85 shpellat vizitushme. Janë kryesisht të huaj që e frekuentojnë, po themi, edhe poligonin, por edhe pistën e skive, apo janë edhe shqiptarët? Ka pas, edhe tuj ka pas shumë, po tani që kur erdhi pandemia, me pandemin e këto, kishim shumë shqiptarë. Dhe kjo është një gjë mirë se gjithë shqiptarët njëfën vendin e vetë. Do thonë, u këthynë, tani, këtë muri alpin më tregoj kur është përdorë në një masë e gjërë për herë të fundit. Kjo para 3 ditesh. Para 3 ditesh. Po kishim kampionat me fëmijë këtu. Unë jam edhe trajneri i fëmijëve këtu në trajneri i fëmijëve. Kjo do të thotë që ti je gjithë shumë lehtësi këtu. Po patjetër, unë pa siguri. E bën dot ti tani? Po patjetër. Hajde ta shohim një herë ndërkohë që shohim Leonard Laçin duke ngjitur murin alpin këtu. Është çdo gjë kështu spontan, ëh, se si ishte e përgatitur. Po me që Leonardi është pjesë e sportit, atëherë deri në majë, ëh. Jo, dhe në muajt jasë se kemi sigurin e duhur. Është e pa mundur. Po, jo, unë në gjithë, po i herë... Mirë, atëherë, ka që mjafton, sa për të dhe në atë indicien që kjo është një sport i bukur në fakt, dhe mund të bëhet nga personat të cilët sigurisht edhe kanë dëshirën për të ushtruar, besoj. Po, sa ushtruesh në fakt? Sa kohë të merë në ditë ushtrimit, darim këshu? Ne, të bëjmë nga 3 orë gjdo ditë bëjmë me fëmijë, bëjmë servitë. 3 orë gjdo ditë? Bëjmë rabin. Të cilave moshe janë kërësish fëmijët? Fëmijët vazhdojnë nga moshe 6 vjeqë, e si për. Deri në? Deri në moshen 15 vjeqë. 15 vjeqë, dhe servitën këtu në Pukë? Servitën me këto. Alpinizëm, me sportet. Janë të interesuar për të vazhduar si sport, apo bëjmë për të kaluar kohën e lirë? Ja, ka shumë të rrisi, marrin pjesë, shumë edhe në kampionatet skive, të alpinizmit, janë të nga numa, kupten. Dhe kanë shumë dëshirë, e bëjmë me pasion. Ka ambientet të tjera këtu, kemi edhe një barë, më duket. Këtu kemi barë, po, kemi barë një salë, edhe barë, po më shumë salë. Është menduar mirë, pra gjithë këto detajet, po. Është më shumë salë lujnë, është edhe lujnë, fëmija lujnë, se ne kemi edhe këta paraplegjikë si afrojmë këtu. Moshin shumë veçantë. I afrojmë këtu në të sporti. Po, Leonard, më trego pak kur fillon të funksionojë pak a shumë, në cilën periudhë fillon pista skive? Pista skive fillon fundin nëntorit. Nëntor. Dhe do të thotë që edhe po nuk pati borë, edhe po s'pati borë ne mund ta prodhojmë borën. Nuk ka asnjë ndikim pra klimat. Vetëm jetë temperatura minus mjafton. Okej. Këtu që ka edhe një pishin shumë e bukur. Nësoj për fëmijët. Mas. Edhe për të rriturit. Ndërkohë jemi në ambientet edhe të barit, për ata që duan sigurisht të pushojnë dhe të mos shkojnë të bëjnë ski, mund të qëndrojnë këtu. Po shkojnë, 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 mund të bëhen të këpisa e skive? Të pisa skive mund të lozin futbol, volleyball, alpinizëm. Ja, dhe djali i Leonardit, që ndjek traditën tënde, pa tjede. Ka dëshirë për të marrë me sport. Pa tjede, edhe kjo është... Okej, si quhet? Leonil, kjo është Leonil. Leonil, bëjë një përshëndetje. Përshëndetje. Dhe gjithë po, këtu me. Ka disa lloje, ka hiking që mund të hecim, ka shtigje të bukura për të hecur, ka shumë. Pra janë disa gjëra që mund të bëhen në pistën e skive. Çfarë mendon të bësh, të sjellësh rrisi ndoshta së shpejti? Tani për tani po servis ekipin e patinash, që janë njerëz si erë për Pukën. Janë shumë mirë, kemi nxjerr fëmijë kampiona dhe janë po ecin shumë mirë. Kemi edhe patinat me akull. Gjatë dimrit, që tani bëjmë me patinat me goma, pasaj po. Dimrit me nabë. Ullemi pak që të kemi dritën e mirë, ndërko, Leonard, më trego pak edhe diçka tjetër. Ti prej
sa kohë është qëndron në Pukë? Pra nuk e larguar asnjëherë apo asnjëherë. E ke menduar ndonjëherë largimin nga Puka? Asnjëherë. Tani ç'është bërë kaq zhbukur në fakt se ta vendos. Nuk e mendoj fare largimin nga Puka sepse në Puka na afrojnë shumë gjëra. Puka duhet vetëm punë, punojmë shumë. Se Puka i ka të gjitha të mirë. Ti vjen edhe në Shkodër, besoj. Patjetër se vim në Shkodër. Tani çfarë të tundon më tepër nga Shkodra, po themi? Do ta ndroje Shkodrën me Pukën apo jo? Asnjëherë. Ja, Puka. Çfarë ka më shumë Puka se Shkodra? Puka ka shumë, Puka është gjithë rrethumë me pishë. Domthonë se është gjithë Shkodër për fatin e kësaj që kemi. Është freski. Pukë mund midis vesh mund mblosh me batenisë, është fresk natë. Në fakt e kam vënë re edhe në ardhjen time që ishte vërtet freskët dhe këndshëm, edhe pse jemi në mes të. Dhe për sportistët është një gjë mirë se bëjnë vrapin, bëjnë gjitha në natyrë, bëjnë mal, është diçka ndryshe me qytetet e tjera. Kush e frekuenton më shumë Pukën? Çfarë grup moshash kryesisht? Më shumë janë moshat thuj të mesme. Që vijnë thuj më shumë, a kupton? Preferojnë ta vizitojnë qytetin. Qytetin dhe shpellat më shumë. Ka shumë çek se kërkojnë shpellat. Tani për mua është e pamundur të vizitoj shpellat sepse kam ardhur me mision e qartë për të parë qytetin dhe për të kuptuar se çfarë mund bëhet brenda një 24 orësh në qytetin e Pukës, por gjithsesi ka disa destinacione në fakt edhe larg Pukës. Janë disa destinacione që mund të vizitohen. Patjetër, janë shpellat, janë shëtitje me kuaj, ka me shëtitje me varë, ka disa... Në liqenin e Komarit, në pasaj nga këtu mund të shkoni edhe në lume në shajnës. Po, shumë shkoni, në Pukë është rruga ma e afër. Një kërgjimi bukur mes disa destinacionit. Me bukur dhe me i shkurti për lume në shajnës për gjitha. Po. Mirë, unë dua të të falenderoj vërtet për këtë bisedë, ndoshta një mesazh të fundit që do t'i japësh gjithë atyre që nuk kanë qenë ende dhe nuk kanë ardhur ende në Pukë. I ftoj gjithë kush ka qenë në Pukë, se Puka ja vlen për ta vizituar. Ja vlen të kalosh një ditë bukur me birrën Puka, me langën e thonë Pukës, me gjëra që afër Puka, gjitha bio dhe të mira, ndajën e pasur të Pukës. Shumë gjëra të bukura. Tani po më tërheq vëmendjen edhe ky tatuazhi që ke. Ky është, a më trego pak? Ky është kampioni është vëllai im i ndjerë se më ka vdek. Ky është alpinisti i parë që ka gjetur mëin më të lartë të botës, më të lëmbrë. Edhe që ke gëllëndur përjetësisht. Po, ky është alpinisti më i shqiptar që ka gjetur mëin më të lartë. Ky është tatuazhi vetëm që ke apo ke edhe të tjerë? Ja, tek. Po mendon duhet të bësh ndonjë tjetër? Ja, tek, kam kujdim të përjashtme nuk du ta. Okej. Faleminderit. Si bëhet? Tani të vish në Pukë, atë mos provosh birrën Puka, është domethënë një ndjesi që nuk shkon, sepse është po themi simboli i këtij qyteti, duke qenë se këtu është edhe fabrika e prodhimit të birrës artizanale Birra Puka, një ndër më të mirat. Ja vlen ti bëhet një reklam sepse e meriton në fakt, jo se duhet bërë, për faktin se duhet bërë, pra. Kjo është e gjithë ideja. Tani po më shijon kaq shumë sepse në dallim nga ditët e zakonshme në Pukë, në fakt që klima është pak më e freskët, sot nuk është e freskët, pasi pritet ndoshta edhe rreshje shiu, siç më tha edhe Leonardi, po gjithsesi mbetet për ta parë nëse do të ketë shi, unë uroj që të mos ketë shi. Por edhe kështu që është me temperatura të larta, në fakt shijon kaq shumë birra, apo jo Leonardi? Po, atë birra është më freskuesja për këtë. Sa i konsumon në birën Puka? Shumë, jashtë zakonisht shumë. Kjo është tani më është edhe në Shkodër edhe në Tiranë, po shpërndohet shumë. Ka një shitje shumë të madhe se kjo njëjtë është esenca, po ujti i mirë bën birrën e mirë. Ne kemi ujë. Këtu është edhe burimi i ujit shumë i mirë në fakt. Patjetër, në Pukë. Edhe Puka ka tre stabilimente ujti, ka Lehtizën se është e njohur në gjithë Shqipërinë dhe gjithë botën, ka ujin e Qafmalit, ka ujin Mida, një ujë shumë i mirë. Ka ujtin Puka, janë disa burime. Janë 4 burime ujt stabilimentet që janë nga Puka, ujt më të mirë në Shqipëri. Tani duhet të di pak raportin e një sportisti në përgjithësi me alkoolin, si është? Nuk lejohet. Jo, nuk lejohet. Ja, po në këtë rast për birën Puka bëhet një përjashtim. Kur ka miq të mirë mund ta bish birën Puka se të freskët. Shijon më shumë në fakt sepse birra ndahet me miq të mirë dhe në këtë rast shijon vërtet disa rregulla janë bërë edhe për të thyer tek e fundit dhe në të tilla raste edhe ja vlen të thyhen disa rregulla.
kur themi puka, natyrisht ne e lidhim pukën me migjenin dhe të vish në pukë e të mos vizitosh shtëpinë e migjenit është padyshim një nga ato çmenduri që nuk mund t'ja lejoni vetes në pak. Kështu që edhe unë erdha në pukë, sigurisht pash destinacione të ndryshme që mund të bëhen në një qytet të vogël si Puka, por ne lidhim pashmangshmërisht pukën me migjenin edhe pse jetojmë kohë të tjera, jetojmë në pukën e turizmit tashmë, por gjithsesi është një binom i pandar ky me migjenin. Ndërkohë kam edhe përgjithsinë e Pallatit të Kulturës. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Si ju quajnë? Jam Alban Doçaj, përgjithsi Pallatit të Kulturës, ku kam në administrim jo vetëm thjesht Pallatin e Kulturës dhe Bibliotekën e Qytetit, po edhe dy muzete, siç është njëri nga muzetë edhe shkolla muzeu Migjeni Puk, që është monument kulturë kategori A parë. Do të na tregosh diçka më tepër rreth shtëpisë së Migjenit? Patjetër. Atëherë siç e shihni këtu, edhe ambientet e brendshme, ëh? Po, patjetër, po ja fillojmë nga jashtë, sepse siç shihni, kjo është monument kulturë kategori A, shkolla parë e qytetit Pukës. Gjithmonë duhet kuptojmë qytetit Pukës, jo rrethit Pukës, sepse rrethit Pukës është shkolla 1903-shit. E bëmë në ndërtuar me një ballet Pukës nga Domnar Mjeda, me kontributin e Domnar Mjesa dhe të qeverisë austro-hungareze, të perandorisë austro-hungareze të asaj kohe. Me mësues Kolzezen. Po këtu në vitin 36-37 u ndërtu kjo gudin, se është në sipas modelit të arkitekturës pukjane të asaj kohe, ishte një model i thjeshtë, një ndërtesë një katëshe me katër ambientet e brendshme, ku dy për tyre ishin funksionale për shkollë. Bur, sa vizitohet në fakt këj ambient? Kjo vizitohet... Sa interes ka? Ka, sepse i përket historisë? Sigurisht, historisë dhe trashëgimisë kulturore, po si që erdhe ti sot për t'ju referu, duke ju referu gjithmonë Migjeni, kështu vinë edhe shumica vizitorve edhe gjithmonë të kjo shkollë. Pra paraqet interes ende edhe turizmi historik, po themi, historia. Historik, edhe me gjitha tjeret, pastaj edhe natyrore, gjitha gjanat që përshet. Dhe ty më brënda dhe do të shohim pak nga ambientet. Dhe është rekonstruktuar ndërkohë, apo kanë mbetur edhe materiale originale? Jo, kjo në fakt si se shëhë dhe vetë, që nga ja, edhe brënda këto. Kjo në kërëmë një dedin e sajtë, për mështë se është më në nëzgjurë të alegria parë, sepse gjatë korave, kjo ka pasë dëmtim. Një dëmtim bajakit malë, ku nga ka ardhur dëmtimi? Sepse nga ardhur nga qatia, e cila nga lagështira, dëshirë dështu, ka pas dëmtuar, ka pas dëmtuar njëherë një dhe standat edhe komplet të përmbajtjen e mozaikut. Po pastaj një fond, jo të madh, por shumë vogël nga Ministria e Kulturës, ulën atë kohë, u bën mundur edhe ndërtimi ose rekonstruksioni, po i them, te vitit 2001, ku edhe vetë rregullat e trashëgimisë kulturore nuk ishin të njohura në atë kohë. E qartë, ku jemi këtu? Ku ndodhemi këtu? Këtu jemi te njëra nga klasat që ka qenë e përdorme në atë kohë, në atë periudhë. Këtu janë të parashikuar në fotografi disa stenda. Po. Disa stenda të Migjenit, kur ka qenë student. Tani më ndihni studentë, është kjo stenda këtu, Migjeni Manastir. Kur vjen fotografi të asaj periudhe si ka qenë Migjeni, se si është zhvilluar dhe rritur. Pastaj kemi poshtë edhe një deftesë të notave të tij, nëse këtu kemi fotografi të Migjenit në shkollë, pasi ka marrë studimet edhe ka filluar mësuesën si mësues punën atje në shkollë, te shkolla 28 Mendori, ku është edhe klasa, shkolla, po ashtu janë fotografitë e motrave të tij. Nëse këtu tash nga prishja, nga dëmtimet janë edhe stendet e dëmtuara, por që ne i ruajmë kështu siç janë, sepse pjesa tjetër pastaj edhe ka ashtigu, po që mund të zëvendësohet nëse kemi mundësi dhe fondesh që ta restaurojmë, ta bëjmë edhe një herë në identitet. A ka materiale të cilat ju i kërkoni, por që nuk i gjeni dot? Keni mungesë, po të thënë. Ne gjithmonë ne kërkim materiale sepse vetë Migjeni nuk ka asgjë materiale. Ne përshtim të disa fotografive që janë të asaj periudhe. Edhe për shkak të faktit që ka vdekur i ri. Pikërisht edhe kjo. Materialet që janë gjithmonë se gjithë gjithmonë janë vetëm veprat e tij, se janë të shkruara, të dëmtuara, të listuara të gjitha. Qartë. Siç e tash kjo Migjeni Vrap, ku punoi pastaj nga shkollën e Vrap, pastaj atje u smur nga shirat që kishte të asaj periudhe, pastaj erdhi në Puk. Kjo është një fotografi e vitit 1986-87 qytetit Pukës ose qendrës Pukës. Bëla është edhe rasti tash i për ta parë, se si ka qenë në atë kohë qyteti. Nëse tuam i gjeni pikërisht në borën e Pukës. Sa ka ndryshuar qyteti asaj kohe nga qyteti aktual? Atëherë, po tash i kosh në këtë fotografi. Duket sikur nuk është më njëjtë. Jo se nuk është njëjtë, po edhe ai tjetër sum.
Duket sikur kthehemi pas në historinë, pa, pas teksa shohim. Kjo është Drasa Aziz. Nuk mund t'i themi Drasa Aziz, Drasa Aziz është ajo, po është. Ja ku është Drasa Aziz. Ne shpesh vizitorët e quajnë si tableti i kohës, një asaj për ju. Tableti kemi... i kohës ka këtë pamin. Po, po t'i dhe pap, po kështu kanë, po si ka evoluar, natko shkruanin këto, tu banin ato shkrimet e... shkrimet e dorës, nëse tu aritmetikë, nëse matematikë. Shkollën e parë nifet i balja, në vitin si se shef dhe vetë, në vitin 1903, pra para pambarësis, qënë si ishe mesonjetoria parë, po. Në vitit 1887 në Korç, tu kemi pasaj 1903 kemi shkollën e parë Shqipe në Alpet, në rrasën e Alpeve Shqiptarë, kur tot para Shqipe nuk më thënje para Shqipe, sepse kishe dhe shkollë fetare, si ishin Shqipe, po që e para laike. Në këtë qasë ndollem pra në Palatit të Kulturës në qytetin e Pukës, do të hym pak brënda dhe do të shohim se çka për të ofruar edhe për vizitorët në fakt. Jemi përsëri me Albanin i cili do të na tregoj diçka nga detajet e muzeut etnografik të Pukës dhe disa detaje interesante që ne shohim këtu. Në fakt pa zbuluar të gjitha, se s'duam të humbasim edhe interesin. Puka është njohë që në antiketet, njëtët si vend, si zonë banimi, i përkiste fisit të lashtë të Pirosve, të Iliris, që njëshin përpunimin e mineraleve, po? Edhe të lamës lësorë, ku fisit Piros kështë shtyri nga brejt gudejnë dhe i brejt në matët, se sot njëtët si malësia puk mirë ditë. Thash, gjithë kja zona është pasur me bërime minerale, po ashtu edhe me pyjet të shumëta, pra ndaj njëfëshin edhe për punimin të lamëve dyrësore dhe të mineraleve të ndryshme që kishte gazon. Në antikitet ka kalu, ka pas edhe via publika ose rruga. Nga cila mendohet të ketë marrë dhe emrin Puka, ha? Është rruga Adriatik Dardani, që lidh të Adriatikun me Dardani, Dardania po. Sotme. Via publika mendohet se ka marrë ashtu emërtu në periudha romake, shekulli 2-4, po që ka një era jon, po që është romak, prandaj romake do të flasim me emocionin e kohës, jo të sotme. E ka emërtuar via publika, pra ull publike. Po që emri Puka mendohet, është edhe një tjetër, se mendohet se ka marrë nga montet i Pukës, që është mari i krabit, ku rreth këtij mali ishte një komplet territori i Pukës. Cili duket varianti më i besueshëm? Ky do të studim, si mas e shërim që besë, ma kur via publika. Mendohet që është më afer. Të pas ta janë të ekspozume disa eksponate të originalit të arkeologjisë, të etnologjisë, të kostumografisë, të mjetet e tjera, ku ka shumë ma pasur nga kaqë sa ka muzeu këtu, po kaqë ka pas mundësi për të pas në muzeu për të mbledhë gjatë këtyre viteve. Arkanusës që përdoi këtu, pastaj këtu janë aksesorët veshjeve të grave, siç i shohim, këta janë element... E cilës periudhi përket kjo veshje? Atëherë kjo është e gjybletës pukjane. Janë aksesorët veshjes së gjybletës pukjane. Gjybleta është një veshje më të vjetër, tipologjia më e vjetër, nuk mund të thuash çfarë periudhe, po se 5000 pak 5000 pak. Kjo veshje në raste të veçanta apo ishte veshja e përditshme? E përditshme pothuajse, po gjithmonë ka pas edhe veshje gjybleta të bënë më të lehta, më është një leksion i veçan për gjybletën se unë do të maja shumë kohë. Sigurisht, gjybleta merë shumë vëmëndje, në fakt dhe duhet rejtuar në shte me një emision të veçan. Puk gjybleta, po të shikosh të elemente, tu janë elemente pagane, ku janë svastika, pema jetës, shqiponja, rufeja, ku janë ka shumë detaje, jetës, janë shumë detaje, janë të pashtigushme akoma, janë pa zbërthyra. Është bushur me detaje. Po studiohen, se të do të thotë, kjo është gjybleta Pukës, ndryshe nga gjybleta e Kelmendit, edhe ose më çfarë e dallon sepse është më ngushtë dhe ka larmishmëri ngjyrë sepse është më bardhë nxehtë të dyja. Ndërsa nga nëse xhibleta Kelmendit është vërtet një xhiblet shumë e madhe ku ma shumë e gjan. Por çka kjo ka lezetin ose ka hijeshin e vet që është me xhiblet me vlera shumë. Kjo bën të dallueshme. Po ta shikosh është qendrisëm në Arën Argjent, është xhiblet ose xhibletën në rrethën e Pukës në komplet zonën e Pukës u rrit dhe u trashëguar nga popullsi katolike. Sepse rritën
mas mirë kulturën e të parëve të tyre. Po që muslimanët pastaj krijuan një veshje tjetër në kapashtë pukës, se është veshje me kanac. Është e dytë. Veshja muslimane, e cila ruan elementet e kulturës popullore shqiptare. Pra, edhe pse ishin muslimanë, nuk e tjetërsuan kulturën tonë, kjo është mërita më e madhe që bën këto. Një veshje vërtet shumë e bukur, shumë lozonjare, shumë harmonike në ngjyra e çdo gjaje. Edhe po të shikosh gjithmonë gjitha veshjet, nga koka deri te këmbë kanë harmoni brenda saj. Ndryshe, edhe lidhen gjithmonë. Po të shikosh burrat, nuk kanë pas dallim. Për punë besimi pra në dalin nga gratë, burrat kanë qënë pa, gjithbonë qeleshja, qeleshja ose plisi ka qenë kupol. Jemi në një nga ambientet mund ta quaj më të bukurat në qytetin e Pukës, në ambientet e dyqanit apo punishtes, le të themi, të Vitor Shahinaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Dua të më tregosh diçka më tepër nga puna edhe pasioni yt në lidhje me gjithë këto ornamente tradicionale, por mbi të gjitha dua të di edhe pak mbi lahutën shqiptare, që është një element që duket sikur kohët e fundit ka krijuar pak polemika për faktin se nuk është më shqiptare. Besoj je informuar për këtë detaj apo? Po, jam informuar. Ajo vërtet është shqiptare, edhe shumë shqiptare. Po bota duket sikur sikur është kundër bota, po ne me pak i fijem më shumë punë, ndoshta më takë që shqiptoj botën nga vetja. Tani e ka fajin bota apo e kemi fajin ne shqiptarët? Neve që spunojmë shumë, që ne kuptojmë bota. Sun so, bajmën, domethënë do duhet të bëni më shumë, pra më për ta promovuar. Shumë më tepër lahutën. Promovimin e lahutës. Që të jetë sa më shqiptare të thënë botës që bota të kuptojnë neve që si shqiptar kena edhe instrumentet tradicional tona. E një ndër të është edhe lahuta. Mm-hmm. Vitor, po çka ka bërë ti dedikosh jetën tënde lahutës, ti jo vetëm e krijon lahutën, po pasaj luajn me lahut, bën çdo gjë, krijon tekste dhe shumë çka tjetër, e bën procesin nga A-ja deri tek Z-ja. Pse pikërisht kjo dashuri? Ke të trashëguar, ka lindur natyrshëm, vetvetiut? Ndërtimi i lahutës është trashëguar nga baba im, edhe nga të partë e mi, që historikisht kanë pas lahutat në shtëpi, që u bishin lahuta, qiftelis, mas të më vonë sharkis. Edhe kjo dhe me thonë, duke qenë artizat atë të vjetër, edhe unë mora nga ato, për ndërtimin e lahutës, edhe sërë për shëndërtej lahutën, lahutën, qiftelidit, gjitha instrumentat e zonës të rëvave tona. Si nisë gjithë procesi, ku e gjenë lëndën e parë? Leta fillojmë kështu? Po, lëndën e parë, shuvicën e lëndën e parë gjenë fshatën tim një balë, aty ku kam linë, aty kam edhe vendin tim. Êshtë e vështirë për të gjetur, apo jo shumë? Jo shumë vështirë, po të është janë shralua, po kam pronën time që kam shumë aty lëndë ndrësore që ndërtojt lahuta, lahuta dhe instrumentat e tjera. Po edhe në vendet tjera, nuk është të thonë që mund të gjenë vetën aty. Ndërko, duhet të di, kush ka interes më tepër për lahutën? Janë turistët shqiptarë, po themi kështu, apo ata të huaj? Dhe si shprehen kur bie në kontakt me lahutën? Shiko, për lahutën kanë interes shqiptarë edhe të hujtë, po shumica shqiptare. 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 Mun ka ndodhë jo vetën zonave. Shqiptarët e Shqipërisë apo jeshtë rregullave? Shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës, po më ka ndodhë që edhe të rrethëve, mu nga firi ka larë më kanë marrë lahut. Edhe ka bërë përshtypje kur thoshte nga firi që nuk është tradite... Sepse është thelsish verjore. Po, thoshte që unë duhet një traditë verjut, një instrument që kur të vinë verjore të kjedë një instrument të tynin këto nga veçan. Pra ishte... Cila mund të identifikohet ndoshta si më e vështira ndër gjithë të instrumente që shohim, pra të lahutës? Bashkë e vërtet asnjës janë të vështira për ata që i ka prodhuar këta në jetën. A kuptën, rëndësi i ka për shumë... Ose që të ka marrë më shumë kohë, ne ta konsiderojmë këshu, ne ta qëmë këshu. Ma shumë kohë lahuta, mërë? Aja është e... që qëmë ke violinë që kam prodhuar 10 vite violina, edhe violina hanë shumë kohë që dhe lëndën shumë cilësore, edhe ajo.
çfarë ka në dallim nga lahuta violina si proces pune? Flas. Si proces pune? Merë më shumë kohë, pa? Lahuta ka shumë, ka harkun, ka ato fijet e harkut, ka pjesën e kapakut, nuk ashtë dëras, mm-hmm. po ashtë nga lkura, mm-hmm. ajo duhet të sazhenu me mirë, që ajo vibrimin e nga lkura nuk ashtë me, nuk ndryshon komplet nga instrumentat e tjerë. Kime nduar për të trashëguar gjithë këtë pasion të ndin? Tani se vjen një moment që ndoshta duhet të trashëgosh. Si ideje. Tek të rinjt, flas. Po, dhe a kanë interes të rinjt? Thamë të drejtën e 2018 në një shëqat angleze që për unë ishja shkursant, ha? Po? Për ti mësua. Ishin nga zona? Nga zona këto nga fusharsi. Edhe kam punu të tre muaj me to. Dyllin shumë mirë, po fatkesisht ato 4 filluan punë artistike në Itali, Milano. 4 nga këto që u përgatitën po filluan atje, 2 tjerë janë këtu punojnë. Edhe ishte me interes shumë. Po pak më shtjetje, se kur të kishte ky profesion nga rëndë të shtukjes. Qëfar të aktualisht? Qëfar ke një dëshirë të ndën për të realizuar? Kjo ishte, dëshirë të kjo ishte që unë përshamë mas disa vitesh, të kemë të ketë kush punën puk një artë të tjilë. Një nga gjërat që duhet të bëheni në Puk, përveç se atyre destinacionit që ne i thamë edhe më herët, është patjetër përveç se të shijoni kafen në mbërritje me një herë, po kjo është gjëja më elementare që mund të bëheni, është të provoni këtë lëngun e Thanës që është autentik nga Puka, dhe që më vjen keq, po në Shkodër nuk e kam parë, dhe kjo ndoshta mund ndodh për shkakun e fuqisë së shpërndarjes, po gjithsesi kjo është pa tjetër një nga gjërat që duhet të provoni kur të jeni në Puk. Në ambientet e punishtes Dalmatia dhe do të njihemi me disa nga prodhimet në fakt që kjo punishte prodhon, por sigurisht edhe shpërndan për, jo vetëm për Pukën, por natyrisht edhe për zonën përreth saj. Megjithatë do të mund të njihemi edhe me një nga punojësit, le të themi, po ajo i përket familjes në fakt që edhe menaxhon vetë punishten, është zonja e cila do të na tregoj diçka më tepër. Jemi me Marie Gjoni, në fakt, tek punishtja Dalmatia dhe duhet ju përgëzoj në fakt, sepse unë sapo e shijova lëngun e Thanës në një nga ambientet e rekreative të qytetit, në një nga baret dhe më shijoj shumë dhe duhet të di diçka më tepër në fakt edhe se si ka nisur puna në këtë punishtje, me sa duket ka një traditë të hershme. Po, patjetër. Kur ka nisur? Kjo ka nisur në vitin 2004 si për grumbullimin e thonës dhe mm-hmm. përpunimin e saj, kryesisht thonës, por ne na të përkushtuam të frutat e egra, frutat e zonës, që zonë e... Të gjitha frutat e egra, po, pra pa gashtu. Të gjitha ma shumë të frutat e egra. Cilat janë të frutat e zonës? Zonës janë boronica, manafera, thonët që është kryesurë që është plot zona, manafera, mjedra edhe draza e malit. Të janë, dhe më thonë, frutat mm-hmm. që... Ka staf përveç familjes tuaj, apo është familja që e menaxhon? E menaxhon familja, po morim me sezone, morim edhe punëtor, për sezoni i frutit. Po, morim punëtor për të përpunu frutit. Si shkon gjithë procesi në punishte, në përgjithësi? Mirë. A ka vështirësi? Shumë. Cilat janë të vështirësi, kryesisht? Vështirësit janë kohën kur grumbullojmë frutin, se ka pak a shumë një muaj e gjysë gjatë si frut. Mm-hmm. Dhe më thonë fillimi i gjithë mblenja frutave. Mblenja frutave një muaj e gjysë se këto pishin po thosh gati në një kohë. Ka vështirësi se duhet me përpunu në kohë. Mhm, ndërkohë ne shohim që ka reçeli këtu, ka lëngun e Thanës. Cili preferohet më shumë? Komposto. Lëngun e Thanës preferohet shumë. Lëngu i Thanës preferohet më shumë, po thua? Po. Nga të tjerët. Kush e preferon më tepër? Janë shqiptarët apo janë edhe të huajt? Me thënë drejtën, shqiptarët e preferojnë shumë, më shumë preferojnë ata që është me pak sheqer, ndërsa mm-hmm. huajt preferojnë ata që është pa sheqer fare.
Interesante. Si duke të kërkojnë të jenë të ruajnë edhe ndërsa pjesën e shëndetit, ë, formën. Po, tani ka ardhur edhe te shqiptar se kanë kuptuar se çeshi nuk është. Sigurisht. Do të më thuash pak edhe faktin se tani po mendoni ndoshta ta zgjeroni edhe punën tuaj në qytete të tjera, ku shkon në shpërndarja juaj? Deri ku shkon? Deri tani do të thonë deri këtë vit Shkodra ka pas. Po jo shumë pika. Pse ka ndodhur kjo? Po tani tash nuk. Ndoshta stafi kërkohet pak më shumë ose? Po, pak ashtu. Tirana ka qenë mirë, domethënë që furnizojmë shumë dursi, një firë, po si vjet është prapër shumë. Po furnizojmë Vlorën. Mhm. Domethënë me një. Pra preferohet. Ka ndikuar pandemia? Ka ndikuar pandemia në këtë situatë? Ishin gjithat në byllë me ishin të në lokale, se njene për lokale më shumë që e marrin. Biznesi ju e familjarë, si funksion? Funksionon edhe në përmjet mënyrës online, apo duhet të jesh fizikisht për ta shijuar, për themi produktet? Nuk është se i në marrë shumë online, nuk është, e kena fillu dhe më thonë, po... Por në të ardhme, besoj, du të ketë vëmëndje më të male. E kena shpërnda vetë më shumë. Unë duhet ju falenderoj. Një tjetër gjë e rëndësishme që duhet të bëni në Puk është të bëni xhiro ose shëtitje pikërisht në pedonaren e qytetit. Në fakt do t'ju sugjeroj ta bëni të xhiro në mbrëmje, duke qenë se krijojnë edhe efektin e dritave, edhe pas pak edhe në shëtitorin përgjatë liçenit të Pukës. Sa po janë zgjuar nga gjumi dhe duhet të ndaj me ju një moment vërtet të bukur të ditës që është kafja pare mëngjesit në fakt dhe unë po preferoj të api pikërish këtu tek turizmi i Pukës dhe pas pak do të bëhem gati edhe për të bërë një shëtitje tjetër në pedonalin e Pukës dhe sigurisht për të kthyer përsëri në një kohë të dytë sepse është një qytet që duhet të ktheheni dhe ja vlen patjetër për ta vizituar. Ka një të keqe të madhe pukjane që nuk të lën të paguash. Dhe për këtë sigurisht meritojnë një respekt të veçantë sepse janë të unik në llojin e tyre. E kështu pra, miqtë e mi, ka përfunduar në mënyrë më të mirë të mundshme udhëtimi im në qytetin e Pukës, me dëshirën për të rikthyer përsëri dhe me shpresën që ju do ta vizitoni këtë qytet dhe do të përjetoni të njëjtën ndjesi siç kam përjetuar edhe unë. Duhet ju përshëndes të gjithëve dhe takohemi në vlogun e rallës, sigurisht në një tjetër destinacion. Kalofshi bukur.